Kultur tani zonja dhe zotërin me Luela Myftarin, e cila ka ardhur në studio. Mirëmëngjes Luela. Mirëmëngjes. Edhe nuk mund të mos tanisim me atë lajmin e ditës djeshme, Luela, që ka të bëjë me mbylljen jo të përkohshme, por të gjatë, për disa vite tani, le të themi, të muzeut. Po, 2018. Deri në 2028 tani. 2018, Kristi, jo, sa shoj bie pastaj. 2028. 2028. Tani e nisim 2018. 2028. E kemi lënë 2028. Ku jemi 2024? Po, është normale një mbyllje kaq gjatë, Luela? Tani si me pyetje nga e morët vesh jo? Ne në rrjetet sociale, në për media, rrjetet sociale. Jo, më falni, kishte nxjerr Muzeu Historik Kombëtar në faqen e vetë të Facebook. U futëm që ta verifikonim. Neve pa diskutim filluam ta shpërndanim mes njëra tjetrës edhe mes gazetarve për të marrë një informacion pak më shumë. Edhe ishte një lajmërim i cili dilte në Facebook, dhe Facebooku ishte një rrjet social i cili për gati një vit, një ditë më parë ishte stopuar së punuari. Dhe të bëm pak çudi në një farë mënyre se si një institucion kombëtar nuk njofton zyrtarisht gazetarët për këtë mbyllje të përkohshme të pse mendon që? Institucionet. Edhe pas kërkimeve që bëm, rezultoi që vetë Muzeu Historik Kombëtar e hoqi nga profili vet i Facebookut, pra nga muri i Facebookut, këtë njoftim që kishte shpërndar vetëm. A pra tani nuk e gjen më këtë? Nuk e gjen më. Domethënë unë e shpërndava vetë dhe e kuptoj që penduar që kanë bërë këtë lajmërim apo çfarë, apo nuk e di. Unë besoj, jo, unë besoj vërtet që ka një shkresë, një raport, një si thua letër i cili njofton fillimet e punimeve në Muzeun Historik Kombëtar. Nuk e dyshoj fare këtë. Por, sepse më vonë pyetëm edhe në Ministrinë e Kulturës, sepse vetë Muzeu Historik Kombëtar dhe Sekretaria e Muzeut Historik Kombëtar na drejtoi drejt Ministrisë së Kulturës, pra nuk mund t'japim asnjë informacion në lidhje me këtë. Ndërkohë që vetë kishin nxjerr. Po mirë, dakord për këtë pjesën, po për 4 vjet mund të bësh një 3 muze njëri mbi tjetrin, ti ngresh kështu. Jo, se nuk është aq e thjeshtë, Kristi, nuk është aq e thjeshtë sepse kam parë shumë në rrjetet sociale që thon për të ngritur një kull apo për të ndërtuar një kompleks banimi në 3 vite ose 4 vite janë mjaftueshëm. Nuk ndodhe një taj gjë me institucionet e kulturës, edhe për shkak se kërkojnë specifikat veçanta. Jo vetëm për veprat që ekspozohen, por kryesisht për veprat të cilët kalojnë në fond, pra veprat që ruhen, që nuk janë të ekspozuara, që kanë nevojë për ndriçimin e duhur, lagështinë e duhur, pastërtinë e duhur. Pra nuk është si të ndërkohshme, një nga debatet e rëndësishme që kishte galeria 10 vitet e fundit, ishte që mizat ose insektet apo po hanin piktura shumë të rëndësishme, vepra shumë të rëndësishme të artit vizual shqiptar. Kështu që duhet thënë, edhe muzeu ka një pasuri të tërë në fondin e vet, i cili duhet të ruajtur dhe nga ana specifike është pamundur që ne njerëzit e zakonshëm të arrim të kuptojmë se sa gjëra ose sa element sigurie i nevojitën pikërisht tyre veprave. Dhe unë them që 4 vite nuk janë shumë, për më tepër në një kohë kur neve nuk kemi një projekt ndërkombëtar apo po pa diskutim duhet ketë një konkurs i cili duhet nis për Muzeun Historik Kombëtar, cili do të jetë procedura arkitektët që do ta rikonstruktojnë, do rietëzohet, do ndryshohet muzeu po apo jo, pra ka pikpyetje të mëdha i gjithë ky proces. Dhe i gjithë procesi pastaj do shoqërohet edhe me grupe të interesit edhe me artistë që duhen dëgjuar në një këndvështrim krejt normal, një vit, do duhet së paku ne të merremi me projektin si do të jetë, kush do të jetë arkitektët që do të kujdesen për Muzeun Historik Kombëtar, cilët do të jenë ata që do vlerësojnë dëmet se si janë nga brenda muzeut, edhe të tjera pastaj debate që kanë lidhje me sigurinë e veprave. Të pasurisë që ekspozohet në muze për ta çuar diku tjetër. Kam përshtypjen që i vetmi ambient që tashmë ka mbetur pak e sigurt është janë disa ambiente ose magazina të cilat ndodhen pranë Ministrisë së Kulturës, pranë magazina, jo vende ku mund të ekspozohen për shembull. Jo, kam përshtypjen që bëjmë një mbyllje të plotë. Të plot, pa diskutim, të plot të muzeu. Lula, e ngrem pyetjen me këtë lloj shqetësimi, sepse për 4 vite të mbyllësh muzeun, do të thotë që Tiranës i ke hequr një pasuri të madhe, ja ke ngrirë për momentin, dhe kur flasim për turizmin që vjen në rritje,
te që është muzeu nga lista e vëndeve që duhen vizituar, t'ingëllon pak quditshëm, se është një nga pikat më të rëndësishme dhe më të fortat kërë qytetit. Për turistët e huaj, është një pasyrne e patëm diskutimi vetëm pak muaj më parë të mozaiku të rikonstruksionit dhe rjetëzimit të mozaiku të muzeut historik kombëtar, debati ishte me yll, pa yll, e tjera me radhë. Por, unë atër, edhe në këtë studio, e kam darë shqecimin që pavarësisht se ne merrimi me fasadën, pra me atë çka është e rëndësishme së jashtëmi për neve, muzeu në Brëndësi ka qenë gjithmonë një ndërtesë me vragat e veta. Pra, tërmeti e ka bërë pak më të dukshme këtë, po edhe para tërmetit, pa diskutim, gjendja ka qenë e keqe. Duke nisur nga ajri i kondicionuar edhe për turistët, nuk më ndodh që të kem shkuar në një muze jashtë Shqipërisë, në një kryqytet tjetër të botës, edhe të kem vap në verë, apo të kem shumë punët që ekspozojnë atje. Në mbrëmje. Kjo ka qenë shqetësimi vazhdueshëm tek muzeun? Ai ishte i pari shqetësim që të binte në sytë e turistët e huaj, që o zhvisheshin aty në muze. Mes gushtit atje. Nuk e përballonin dot vërtet, sepse realisht një freskuse e viteve 90 nuk bën absolutisht punë ato. Mirë, le të shpresojmë në fakt që kjo vëmendje që i dedikohet muzeut mbase mund të jetë edhe për bibliotekën kombëtare që ne kemi ngritur gjithashtu, një tjetër institucioni kulturës që është në moment shumë kritik. Teatri Kukullave, pra aktualisht unë them me gojën plot që Tirana ka mbetur vërtet pa institucione kulturore kombëtare.